Kjo nuk është dam të mirë, por vetëm miru pafshim. Do të shihemi prap, do të dalim faqe bord, kjo është premtimi im për ju, Zoti e bekoft Kosovën dhe popullin e saj. Në këtë mënyrë, një vit më parish, presidenti Kosovës Hashim Thaçi po e përmbyllte konferencën për media në ditën kur edhe tha dorëheqje nga ky post. Këtë vendim ai e kishte marrë pasi ndaj tij ishte konfirmuar akt akuza nga dhomat e specializuara në Hagë. Jo shumë larg objektit të presidencës së Kosovës, një tjetër bashkëluftëtar i Thaçit po e bënte të njëjtin veprim. I shefi kuvendit të Kosovës dhe kryetari të PDK-s po i japte lajmin se do të nisej për në Hagë, si bashkë i akuzuar për krime lufte. Bashkë me ta në të njëjtën rrugë do të nisej edhe shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi. Derisa një ditë më parë, pas një bastisje në shtëpinë e tij, ishte arrestuar edhe ish zëdhënësi i UÇK-s Jakup Krasniqi. Faqi Veselje Selimi fillimisht do të vendoseshin në zyret e Uleksit në fush Kosovë, nga ku përmes veturave të tyre do të dërgoheshin aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës me destinacion Hagën. Që kur janë bërë një vit nga dërgimi tyre në qendrën e paraburgimit, ende nuk ka nisur procesi gjyqësor ndaj tyre, derisa janë mbajtur disa seanca të ecurisë së çështjes. Se ky proces është përballur me vështërsi, e thot edhe avokati Jakup Krasniqit, mentor Beqiri. Dhe mund të themi se si proces gjyqësor ka pasur karakteristika, sidomos në aspektin procedural, ku ka pasur vonesa të shumta të zgjatjes të afateve, si dhe procedurat të tjera të cilat janë prolonguar dhe janë shtyrë për më shumë se një vit tashmë. Ky proces gjyqësor mund të themi se është një proces gjyqësor më i veçantë, apo me karakteristika më të veçanta, duke marrë parasysh se edhe vetë dhomat e specializuara si sistemi i drejtësisë janë një gjykatë e cila nuk është parë deri më tani, apo mënyra se si është krijuar ajo nuk është parë deri më tani në jurisprudencën ndërkombëtare. Mbrojtja është në pritje të shqyrtimit nga dhomat e specializuara të garancisë nga policia e Kosovës për lirimin me kusht të ishkrarve të UÇK-s. Në anën tjetër, në një përgjigje për Kanal 10, dhomat e specializuara kanë thënë se ende nuk kanë pranuar asnjë konfirmim lidhur me kërkesën që ky institucion i ka bërë policisë së Kosovës. Nëse dhe kur do të ketë informacione të qasshme dhe publike në lidhje me këtë çështje, të gjitha do të publikohen si të gjetura të fundit në faqen e dhomave të specializuara së bashku me të gjitha publikimet e tjera. Sipas akt akuzës, këto krime pretendohet se janë kryer në lokacione të ndryshme të Kosovës dhe Shqipërisë. Më 3 gusht të vitit 2015, deputetë të kuvendit të Kosovës me shumicë votash kanë votuar pro themelimit të gjykatës speciale, e cila në përbërjen e saj ka vetëm gjykatës dhe prokuror ndërkombëtar.